ndoshta edhe për shkak të popularitetit që gëzonte në rrjetet sociale, emri i tij është mitizuar. Po shiqoni, keni pas rastin e një vrasi serik në Amerikë, i cili gjatë gjykimit u bë po ashtu një hero i hero i në tokës i kësaj kulturës pop apo kulturës urbane. Nuk janë gjëra të parëndonta, do thotë, dhe njerëzit në faqe të Facebookut apo Twitterit mund të postojnë çka dojnë, do thotë kjo është koha jonë dhe nuk ka kritere për të ndaluar ndonjë gjë të tillë, por objektivisht shikuar bëhet fjalë për një njeri që ka qenë me të kaluar kriminale, që ka qenë në rratisje dhe nuk ka asgjë për të mburur në veprimtarinë e tij. Zveçla, ministri i brendshëm i Kosovës, ka deklaruar me njëherë pas arratisjes së Fatona Elizit që është çështje orësh kapja e ti, por me sa duket nuk rezultoi kështu. Deklarata ka bërë edhe ministria e drejtësisë dhe kjo është nga arsyet që ajo më pas ka dëshmuar në prokurori. Pse kjo përfshirje ka që madhe? Po, mendoj se të zoti Sveçla nuk kemi pas, sepse i udhëheq Ministrinë e Punëve të Brendshme. Problemi nuk ka qenë të ai, të dikasteri ti, sepse ndodhi në ratisjet nga burgu dhe është gati e fështirë që policisë ti kërkot me njëherë të nëzetë ratisjet, dhe sidomos në Kosovë. Problemi ka qenë të mundësia ratisjes, ku besoj se përgjithësinë ka Ministria e Drejtësisë, dhe organizimit Joni Burgjeve, duke lënë një personalitet, një person me të kaluar të tillë kriminale, me historik të tillë të rrezikshmërisë, duke lënë të përqendruar në një burg të hapur, siç ishte Smërkovnica. Fatona Elizi ka pas të lejuar vikendet, ti harxhoj vikendet në shtëpi, dhe ka kaluar pjesën tjetër të kohës në burgun e Smërkovnicës, nga i cili është pare lehtë të ikë. Një njeri që ka ikur mbi 7 herë në ikje spektakulare nga burgjet, dhe shpesh herë gjatë këtyre ikjeve ka vazhduar të thelloj dosjen e tij kriminale, ka qenë naivitet të lihet në atë lloj burgu. Besoj se përgjegjësinë plotë ka Ministria e Drejtësisë, dikasteri i burgjeve, të cilët duhet të japin përgjegjësi lidhur me këtë situatë. Në anën tjetër e kam pas të pamundur se si duket edhe zoti Arizi në shpejtësi është larguar nga Kosova për të thjesht duhet për të shtrehuar diku në fillimisht në Preshev Bujanos në pjesën e Kosovës lindore, e bëmë më tutje në përpjekje, si duke nuk e di se qëfar agende ka pasur, por duke që sakit i ka qenë kufiri me Bosnjë Hercegovinë. Është diskutuar shumë gjatë këtyre ditve edhe për mënyrën se si është arratisur Fatona Elizi, se si u ka shpëtuar, le të themi, atyre që duhet merreshin me sigurinë e tij, por nga ana tjetër ne shohim edhe një individ që vepron fare lehtë, ju e thatë edhe pak më parë, është arratisur dhe 8 herë tjera, dilte për fundjava, nga data 1 deri në 3 korrik ka qenë për fundjavë pranë familjes dhe është arratisur me datë 6 korrik. Ndërkohë që deklaratat kanë qenë të shumta edhe në mediat e Kosovës që mbrohej dhe mbështetej nga persona të veshur me pushtet. Ndoshta kjo edhe për shkak të afërsisë së tij me Partinë Demokratike të Kosovës? Por nuk e besoj. Apo janë thjesht deklarata që hidhe në media? Shiqoni, kjo çështje filloi të bëhet politike edhe me kontributin e tij, sepse ai dilte në TikTok dhe jepte deklarata kështu. I përket pikpytjeve, do të thotë, edhe kjo çështje, sepse një i arratisur nga burgu nuk do të dilte ta ekspozonte veten. Logjika do të thoshte se një i arratisur do të mbyllej në mshefe dhe ta gjente cakun ku është nisur të shkoj për të larguar nga vendi. Përkundrazi, Fatoni bëri disa paraqitje në TikTok dhe talloi me ministra dhe arriti të shndroi ikjen e tij në një temë politike. Dhe brenda kur fillon të shndrohet në temë politike edhe akuzat e kundër akuzat mas taj fillojnë bëhen në tipin e tifozërisë dhe jo në suazat të objektivitetit. Konsideroj se nuk e shoh se ka qenë politikisht i mbështetur, nuk e shoh as që ka qenë pjesa tjetër që ka pasur një problem, thjesht është natyrë e krimit e cila ka marur vëmendjen, ka dashur ta marrë vëmendjen. Ekzibicionist, le të themi, në një farë mënyre. Ka një këtë çështje duke i kundërvën edhe forcat politike, media, në përgjithësi, në këtë temë, e cila i ka përfshirë.
Dhe për të kaluar pak tek situata politike në Kosovë, tani në verë nuk është se ofron shumë ngjarje ndryshime, por gjithsesi gjatë gjithë kohës flitet për zgjedhjet e ardhshme. Të gjitha sondazhet vazhdojnë e nxjerrin fitues zotin Kurti, pavarësisht se kuotat e tij kanë rënë ndjeshëm, le të themi, në krahasim me një vit më parë. Si paraqitet situata politike në Kosovë dhe a mundet që opozita të krijojë një alternativë qeverisëse? Pas nesër do të jetë takimi që presidenti ka thirrë për caktimin e datës së zgjedhjeve. Do të thotë zgjedhjet, nëse nuk shkaktohen më herët me marrëveshje konsensuale politike, atëherë do të mbahen diku në janar, mes janarit dhe shkurtit të vitit të ardhshëm. Dhe gjendja politike nuk është se ka ndryshuar gjë, do të thotë marrëdhëniet janë po ashtu, po aq të njëjta. Do të thotë nuk është se ka ndonjë rënje të kënaqshmërisë apo rritje të madhe të kënaqshmërisë. Do të besoj se sondazhet japin ato rezultate. Ajo që do të jetë sfidë e zotit Kurti është që t'i kaloj këto muajt e fundit pa ndonjë dëm të cilin mund ta marrë në epilogun e 4 vjetësh të qeverisës, sepse siç keni mund ta vrejë, siç e keni vrejtur, do thotë zoti Kurti pat përpjekje që të organizonte zgjedhje më herët, pra punoi të bënte në qershor në mënyrë që këto 6 muajt e fundit t'i largonte nga agjenda, sepse janë muaj bosh në aspektin e marrëdhënieve ndërkombëtare, sepse janë koha në cilën priten zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, krijimi të institucioneve në BE, në cilën nuk pritet asgjë e rëndësishme të ndodhë, mund të ndodhin vetëm gjëra negative, konsekuenca negative, të cilat mund Serbia t'i përdorë gjatë kësaj periudhe. Pra, zoti Kurti do të mundohet të mbrohet gjatë kësaj periudhe në mënyrë që ta ruajë atë avantazh politik të cilin e ka krijuar. Opozita ka përpjekje, është ndarë në 3 subjekte politike, nuk e di se cili do të jetë rezultati. Unë konsideroj se nëse paknacit me qeverisin e Kurti do të jenë të kësaj përmase në cilën jemi sot, do të thotë rreziku më i madh i zotit Kurti në zgjedhjet e ardhshme nuk do të jetë humbja e votave nga opozita, por humbja e votave nga vetvetja, gjithsesi dalja e ulët e qytetarëve të Kosovës, të cilët mund ta ndëshkojnë në atë mënyrë në zgjedhjet e ardhshme. Kjo është analiza. Nuk pres që do të ketë shkarkim votash drejt opozitës, mund të ketë shkarkim votash ndaj heshtjes, ndaj atyre që nuk marrin pjesë fare. Zoti Hoxha, kisha përgatitur edhe një mori pyetjesh të tjera për t'i diskutuar bashkë, për shkak të zhvillimeve politike në vend do të na duhet ta ndërpresim këtë komunikim. Jeni gjithmonë i mirëpritur në Breaking, ju uroj një javë të mbar. Faleminderit.